sepse janë ambientet banesës, po? Që janë elemente private, janë momente dhune, askush nuk ka dëshirën që të ekspozohet në publik, momente ku ai është mundjet kush i dhunuar, sepse në një farë mënyre është cënimi i integritetit fizik të një personi që nuk mund të bëhet shfaqet publikisht. Legislacioni huaj ka një përcaktim për këtë që quhet defamacioni. Pra publikimi i lajmeve apo i të dhënave që edhe pse kanë përmbajtje të vërtetë, kanë cënojnë integritetin deri në dignitetin e një personi, që nuk është e nevojshme, ato ishin të le të themi duhet vlerësoheshin nga organi i akuzës, por jo nga ishim se të bëshin publike. Pastaj organi i akuzës, gjykata, të gjitha do vlerësonin bazueshmërinë e kërkesave që janë bërë nga palët, po, reciprokisht. Kjo video madhëmendja është depozituar pranë organeve apo jo policisë? Sigurisht, po. Në momentin që qarimet është treguar video, kjo dhe disa video tjera që ato kanë përmbajtje dhune, është treguar xhupi i grisur që ka qenë, sepse më një herë ka qenë në një dinamik, sa po ka mbaruar dhuna, ka shkuar me një komisar. Dhe është bërë edhe një këshyrje pranë po. Ekspertit mjekoligjor për të evidentuar dhunën fizike, që ka qenë me, po. A ka shenja dhune, princ Leka? Po. Dhe gjitha kjo është depozituar, thatë, pranë autoriteteve. Ndërkohë, më konfirmuat se ka edhe video të tjera, i përkasin të njëjtës ditë, pra të njëjtës ngjarje. E njëjtë është vetëm kjo e kjo ngjarje, po është, janë episode të njëjtës ngjarje që tregojnë dhunën dhe që rrëzojnë në mënyrë le të themi të plot pretendimi që dhunuesi ka qenë princ Leka.